Klinika e kardiokirurgjisë në qendrën klinike universitare të Kosovës e ka numrin më të madh të pacientëve që i orientojnë për trajtim mjekësor jashtë vendit. Prim, do më thonë, klinika e kardiokirurgjisë me invazive, më ndej është oftalmologia, ortopedia, se dhe klinika pediatrisë. Vetëm gjatë vitit 2017 në Ministrinë e Shëndetësisë kanë kërkuar ndihmë financiare për trajtim mjekësor jashtë vendit rreth 2000 pacientë. Këtyre kërkesa Ministria e Shëndetësisë është përgjigjur me sa i përket pagesave në 1400 raste, ndërsa për rastet e tjera të mbetura tashmë janë lëshuar fletëzotimet në veçanti për rastet që të cilat kanë qenë urgjente. Ministria e Shëndetësisë ka ndihmuar me rreth 19 milion euro personat ose qytetarët tanë kosovarët të cilët kanë pasur nevojë që të kërkojnë ndihmë jashtë institucioneve publike shëndetësore në vend. Në shoqatën për të drejtat e pacientëve thonë se është fakt shqetësues që kaq shumë pacientë ka nevojë të dërgohen për trajtim mjekësor jashtë vendit. Kjo tregon se niveli cilësisë shërbimeve shëndetësore në Kosovë është shumë i ulët. Pastaj, nëse hyjmë te fondi për trajtim jashtë vendit, aty mendojmë se kërkesat janë shumë të mëdha dhe jo të barabarta. Në qendrën klinike universitare të Kosovës ndërkaq thonë se janë duke punuar për ofrimin e kushteve të nevojshme që pacientët të trajtohen në spitalet publike vendëse. Të bëhen stimulim, do të thotë mjekëve, furnizime pajisje me bana dhe gjitha dhe pacientët me në thonë të kenë trajtim mrena institucionet publike. Në shoqatën për të drejtat e pacientëve vlerësojnë se në të shumtën e rasteve ka edhe diskriminim të pacientëve. Kërkojnë që të bëhet një mbikëqyrje më e madhe e bordit për trajtim jashtë vendit. Kemi pa shumë herë pjesë, thajmë kushtimisht e oligarkisë që ekziston Kosovë janë trajtuar edhe përmes fondit për trajtim jashtë vendit, gjithashtu janë dhënë në rrugë tjera jashtë i fondit, duke i diskriminuar pacientët të tjerë të cilët presin me muaj të tëre, vitet të tëra, duke mos pas mundësi të qasën këti fondi. Duhet ketë një mbikëqyrje më të madhe të bordit për trajtimin jashtë vendit. Në vitin 2017, numri i pacientëve që kanë pasur nevojë për trajtim mjekësor jashtë vendit ishte më i lartë, krahasuar me vitin 2016, kur ishin 1859 pacientë.